Zhupa të këtij koncesionari Fondacionit Menaxhimit Butrintit. Së fundmi, koncesionari ka ndryshuar një prej antarëve të bordit, pikërisht noteren, dhe ka vendosur në vend të kësaj drejtoreshën e Institutit Kombëtar Trashëgiminisë Kulturore, zonjën Rudina Zoto Kule, që është dhe pikërisht personi që ka fshehur raportin e UNESCO-s. Zonja Rudina Zoto tashmë është kolege me ish shefen e saj Margariti, e cila i është gjetur një post pune pas heqjes ministre, sepse vazhdon të jetë në bordin e koncesionit Butrintit. A ishte pikërish fsheja e raportit arsyeja pse u shpërblye me vëndin si antare e bordit Rudina Zoto? Drejtësia do ta thot fjalën e saj edhe për këtë. Elva Margariti, Rudina Zoto dhe përfaqësuesit e Këshillit të Ministrave në gjykat janë duke shkelur ligjin dhe do të përballen me pasoja ligjore personale dhe nuk do të mund të fshihen dot pas posteve që ju japin vetes dhe që sigurisht janë të përkohshme. Elva Margariti u përdor dhe u flak pas një shpjegim, ndërsa Rudina Zoto duhet shikoi fatin e shefes saj për t'u kthyer lishmërisë dhe për të bërë publik raportin. Ne jemi në pritje të hapave dhe vendimeve që do ndërmarrë gjykata kushtetuese, duke shpresuar dhe besuar që do t'i përgjigjet kushtetueshmërisë, drejtësisë dhe interesit kombëtar. Gjykata duhet marrë raportin dhe ne palët në proces duhet njemi dhe të shprehemi mbi të. Butrinti është një pasuri UNESCO, është një pasuri e Shqipërisë dhe tillë do të mbetet me çdo kusht. Shumë faleminderit. Vazhdojnë reagimet me sa duket nga politika sa i përket ndryshimeve që njoftoi kryeministri Rama një ditë më parë, shkrirjes së Ministrisë Kulturës, krijimin e një ministrie të re. Kjo do të jetë tema e...